Rreth 900 kursant janë aktualisht duke ndjekur një nga degët që ofrohen në qendrën e formimit profesional në Elbasan, si një mundësi e mirë për të punësuar bazuar dhe në praktikën e bashkëpunimit me bizneset, interesin nga të rinjt sa vjen dhe rritet. Neve kemi bërë një bashkëpunim me biznesin, që kursantët tanë në formasin mbarojnë kursin 3 orë, i kalojnë dhe në praktik, edhe pëthuj se 80% janë dhe të punësuar. Me eksperiencën time e shoh që pjesa dërmuese duhet punojnë në Shqipëri. Besoj se edhe në Shqipëri është një profesion që paguhet mirë. Besoj se tregu është mjaft i mirë, punë ka shumë edhe pse jo. Është një zanat shumë i mirë. Prandaj kam zgjedhur këtë profesion për qendrën në Shqipëri. Programet më të kërkuara janë në fushën e kulinarisë, estetikës dhe parukerisë, ndërkohë që drejtori i kësaj qendre zbulon planet për çeljen e kursit për panelet fotovoltaike. Do hapim një kursin e fotovoltaikeve, i cili duhet ne shikojmë që në tregun shqiptar kjo shërben dhe ndihmon. Fatmirësisht ne kemi një ndihmë nga qeveria shqiptare, e cila do na sillë kabinet të ri. Deri tani ne kemi operuar në për biznese, duke dërguar studentët. Kurse shumë shpejt do i kemi një kabinet të ri, cilët studentët do të formojnë pranë qendrës sonë. Çdo person mbi moshën 16 deri në 65 vjeç që ka dëshirë të regjistrohet për të ndjekur një kurs në qendrën e formimit profesional, mund ta bëjë përmes regjistrimit në e-Albania.